Mirëmëngjes, një ditë të mbarë dhe javë të mbarë, sepse është dhe ditë e hanë, bashkë me drejtoreshën e zyrës sastimore, ne sot jemi tek shkolla Murat Toptani, në zonën e universitit, edhe kjo shkolla është e përfunduar për të mirë pritur nxënësit nga klasa parë në klasën e 9, shkolla 9 vjeçare, me rreth 600 nxënës, ka filluar dhe regjistrime drejtoresh, fuqerët dhe kopshtet tashmë janë të implementuar, ka vazhduar flas puna, ku janë hapur, pra edhe në këtë zonë, në paralelisht, ecëm duke parë zhvillimin e kësaj zone, ku deri tani vetëm këtë zonë janë sistemua flas pas zhvillimit rreth 2000 familje dhe pritet 2000 familje të tjera, jo pa qëllim. Ne kemi marrë masa që edhe në këtë zonë të kemi qertën, kopshtin dhe shkollën. Pra paralelisht, nëse investimet private do thoya kanë bërë një punë fantastike në këtë kompleks, edhe ne si bashki pa të marrë masat në kohën e duhur, në momentin e duhur, dhe tashmë në 7 orë edhe shkolla 9 vjeçare Murat Toptani është e gatshme për të pritur mbi 600 nxënës. Ka filluar regjistrimi bëse drejtoresh. Procesin e regjistrimit të këtyre ditëve për klasat e para dhe patjetër për transferimet e klasave të ndërmjetme. Edhe kjo shkollë pra, me standardet e Bashkimit Evropian, me ambjente sportive, si që shohim edhe palestër, po jo vetëm brenda, ka ambjente sportive edhe për jashtë, flas jashtë shkollës, si dhe këto ambjente sportive do funksionojnë, do jenë edhe në shërbim të komunitetit edhe pas orarit mësimor. Dhe ja faleminderit, një ditë të mbarë.